Me jeleku në gazetarit të varur në litar dhe mikrofon të prangosur u protestua sot për balë prokurorisë. Kjo protest vjen pas padis penale nga prokuria themelore ndaj gazetarit Aleksandar Mitovski, i cili në gusht publikoj një pjesë të dëshmive të dhëna në prokuri për skandalin reket. Mikrofoni me pranga u la në hyrje të prokurisë, e cila, si pas Mitovskit, me padit e saj dëshiron t'i hesht gazetarët. Definitivno, apsolutno, ova poraka e da se zamolčat, da se zamolčat novinarite, da se zamolči slobodnata misla, da se zamolčat, da se ukine slobodata na govorot, da ne se pišuva za nego, da ne se otkrivaat aferite, da ne se zboruva za to koliko se oni, koliko se oni korumpirani i dali se korumpirani. Ние заедно со Турција ги сочинуваме целите 70% црнило во регионот на југоисточна Европа. Ова мора да запре. Протестот го правиме за да порачаме на новинарскиот збор да се одговори со збор, а не да се одговара со прогони, со апсења и со обвиненија. Нга прокурорија ме та цилен дрејтон Любомир Јовевски у маршуа дрејт јукатës пенале. Пор јо та гјите морон мундимин та маршојн. Нумери протестуазве дук шо му звоглуа. Rrugës u ndalua te prokuria e krimeve të rënda për të pritur Katica Nevën, e cila do t'i jepte dëshmi tek shefja e krimeve të rënda Vilma Ruskoska. Duke qënë se po vënohej, vazhduan për para, duke lën prapa gazetar dhe kameraman në dritare që prisnin të kapnin do një pamje të Janevës të prangosur. Ishte numëri vogël i atyre që marshuan deri tek gjykata, si protestuesve po ashtu edhe i medjave. Jelekun me mbishkrimin presë dhe prangat e plastikës u lanë në derë të penales, ndonë se pati përpjekje për t'i hequr nga aty. Kjo protest organizua nga Asociacioni Maqedonas i Gazetarve, ndonë se edhe Shoqata e Gazetarve të Maqedonisë e dënon vendimin e prokurisë për padi ndaj gazetarit, krerët e SHGM-s nuk u duken në protest. To ke mërë dhe ke prashët të njëfë. Имаме колеги присутни од ЗНМ и на овој протест, меѓутоа за официјалниот став на Сдруженијето ќе мора да се јави така младен. Për pjesmarje në të ubimin e sotëm, konsiderojmë se ka mënyrat të ndryshme për shprehjen e paknatësis. Ne konsiderojmë se këtë herë duhet të shkohet në rrugë institucionale, që të zgjidhen të gjitha dilemat për këtë rast. Në lidhe me padinë ndaj Mitovskit, prokuria themelore sot dërgoi sqarim, se e njëjta është ngritur për shkak të publikimit në internet të faqes së parë të dëshmisë dhënë në prokuri për ndjekje të krimit organizuar dhe korrupsionit. Këto të dhëna të publikuara sipas PTP-s përbëjnë mjaftueshëm të fshehë zyrtare, publikimi të cilave është shkelje ligjore.